Po gjënaki s'ta vadi që shto, po të ka Jo. Ha? Na jemi të tre vllaznija që tu bashkë. Tu vadi shtë bari ka pak, që aty do qurë aty këshyrë. Jem shku, kom ne 2 javë, s'ën gjeta punë, u ktheva. Pa pak së më bëmri 15, Për pak 15. edhe së më bëmri penzinë plot. Për 2-3 muaj, ku dash me bajt armë, armatimin, radio, televizionin. Ka pas shumë tekstili, në bashkë sigur nuk e di, veç afër 2000 veç ashtu. 2000 punëtori në ka, ha? Një 140. Ja, do me dalë. Ja, Allah se gjem gjallun e jo, e qirë tani nuk e A di. keni përshëndetje për krejt, sot është temperatura 32 gradë edhe Baci Rexhep na po të njerëzit tha hajde o burr një herë flat ditë në pak tani bojna diçka. Qysh je, Baci Rexhep? Me shnet? Rahat jo, apo lodhesh për Vallai, shkone. Mirë, mirë, që shto ka pak të punu ti. Mirë, mirë, vëllai, mirë. Qa ke të bo? Tu vadi shtë bari ka pak, që aty do qurë aty këshyrë. Qura ta sa copa i ki? Një 22-3 copa që Për aty. qef? Po, veç për qef që aty. Kullos ka, bari ka, Ja, ven ka. bari ka veç, ju ke tu e vadit, se mos me vadit problem. Ja, po, vëlla, mos me vadit, thahet, po uj ka. Qështu ka pak sa me mbë një gjelbrem. Allah i bravo të koftë. Të pash me vllavin, thash mirë që me vllavin, thash mas si s'ko ke me bë gjenokin, merë mirë. Ja, Vllavi mirë. ma i madh a ma i vogël? Ma i vogël është Ma i vllavi, vogël, po. a po të ngon? Mirë, mirë, të A? sot, vëlla, mirë shumë. Mirë e keni qua. Të tre vëllazni e që tu, ky është Zvicër ky. Ky Në vllavi Sofet, tjetë po. në Zvicër, ajo dy këtu. Po. Edhe fëmijë që ashtu i kisha, a? Dy këtu, një në Zvicër. Dy këtu, një në Zvicër e kam djalin edhe që keni madhe. Ku e djali? Djali është në Shvec, ka golda uja që në ka tonë në Cere, Në ka Cere. Cerihi. A e Edhe koni që ka shtu jem konë pak, kom nejt. Kështu gurbetin se ke provu, Baci Rexhep, a? Jem shku, kom nejt 2 javë, s'ën gjeta punë, u ktheva. Edhe mos si erdhë. Isha të punu në tekstil, hala s'pa të më dalë pi pune, u ktheva. Tana na qitem pi punës, mosat e dhënshme. A në tekstil ke punu? Në tekstil kom punu, tana në morë me bujësie, blektorie, me Ketë ka mjeshtrit, lyme, shtu ka pak, sa me ka përsy. Sa vjet ke punu në tekstil, Baci Rexhep? Pi 74-ës, me 10 të 9 74-ën. Deri Deri në 89 në kanë qitë i punës. 15 vjet, a? Pa pak së më bëmri 15, Për pak 15, edhe së më bëmri penzinë plot. për që ato, për pak s'po ta llogaritin stazhin, a? Për 2-3 muaj. Që ka shpisa, E vëllai që ashtu s'ta shpedi. S'bën ba ashtu. Që shpi bjen me E që tash apo të merr penzion? A e merr kështu normal të pleqnijës? Tash të marrë të pleshnit, po mendoj me marrë, se e marrë të qëkës. Tu që gës. Po. Je konë edhe në luftë, Baci Rexhep, a? Jemi konë, këna bajt logjistikë armetim. Sa këna mujtë këna ndihmu. Në çfarë territori ti ke funksionu? Kjo u konë në lidhja pi Maqedonisë Pi ma që... e në Marevs, ku dash me bajt armë, armatimin, radio televizionin, kem bo përcjelljen e tyne. Radio televizionin, ke bo përcjelljet, a? Po, E pikajt i pjesëmarrës i tyne. Po, pikajt e bëjshi këtu, Që kjo pjesa ka kalu për prej Zhegrës, ka nërë ka fshati me që babë rrugës, Ka Zhegra dhe ka Muqibaba, qëto dy, a? Male, po, që shkën në mujtë. A me territor të Maqedonisë, ma shumë a me, Armatim. me të Serbisë? Me të Maqedonisë. Me të Maqedonisë. Po. Ka këtu me Kumanova. Me Kumanov, që ashtu kemi kalu. E në tekstil, Tekstil Apo na kallzon pak për Në kombinat tekstilit në Tepihar, për ndryshe të aftison është shujtë. Sa vetë keni punu, Baci Rexhep, në Po ty tekstil? ka pas shumë tekstili, në bashkë sigur nuk e di, veç afër 2000 veç ashtu. 2000 punëtori në ka, a? Ta në mosat e dhënshme në largun shumicën, pak se në konë metë, edhe që është kush ka mujtë në. Ka keni mujtë migro. 15 vjetë në tekstil ke udhëtu për ditë për Gilan, a? Kam udhëtu në kam, 19 vjetë i kom pas, për Gilanin Lado, ka më vaki fill 4 vetë. Veç vetë. Po, Sa ka i njerë me bojshe? shok, 2 orë diçka i bëjshëm Kadal, kadal. tesme rrugës. A rrugës i rashe, a? Po, A s'unal kena i kush s'ka pas, po as rrallë se kerën, ka a? pas, se ka njerë dikush në nalke për rrallë. Në Na, qatë kohë na- të në ora 12 e diçka ti s'kish. Në 12? Se në 10 është ishim pi punës, në 12 e diçka në shpi. Në 10 në mbrëmje? Po. Në pi save punojshin tekstil? Po pi 2 ve deri në 10, pi 10 ve deri në 6. Me dy ndrrime keni pas, a? Ka njerë dy ndrrime, ka njerë tri. Qështu? Qërja teknikë në Bacit Rexhep. Dikur me motor, dikur qashtu kryesorja. A ja ke pa hajrin asaj pune, u konë po, punë e mirë. Punë letë jo, se udhëtimi kesh, në atonë këtë tonë, po kryesorja mirë. Jem bo idore, tona me bujqësie, me... Hajde çomi pak ja shofmi oborrin Bacit Rexhep, se këshyre në këtë temperaturë edhe mu konë full gjelbërt, veç do të mi nejtë gati shumë. A po bon këto palmat, a? Po, kjo, që janë fiq është. Edhe këto mo, këto po do mi mojtë, po kanë erë këto, kanë zonë mo, po gjegen, vëlla. Që to pisha i paskit mira. Që to pisha i këna mjellë, po i ka vëlla që një 6-7 vjetë, po mos. Jenë konë të vogla? Po. Mirë ku kanë bo, a? Jetë mirë. A i ki krësit e që? Ja, veç në fund që ka jekë mjekë ka pas të në fund. Mja hek funin, a? Po shkaku me kosit kjo. Që to shpijat e djemve, a? Që kjo e gjali që është në këtë që po, në në Zvicër është që. Ti të cila je, a të cila po donë? Unë me qëtë voglin. Me qëtë voglin, a? Ja, bravo i koftu, i ma si keni këtu e mon gjelbrin. Uj ka. Hajde shkojmë të shohmi vllavin të ngucmi pak. Ka uj, vëlla. E nëse u lodhë, është e mëse. U lodha, po ja, po të nimoj ka valloj. Desh i këshimi pulat për mas. Hajde shkojmë i shohmi pulat një herë. Sot soba i ki? Ti be, jenë konë bukur kallabllak, thash ma pak kanë metë se edhe zarpi temperaturës së mpi përballojnë. Po, a? Sa i ke pas? Një 140. Për qef apo sheteq? Jo, Allah, për qef i muaj. Ja, me prena po. një, qështu? Pak, kom shit për shumë pak. Najt njofshmit, qështu? Po, po. Po pak së mbi përballojnë zhegit. A zheg, po, Allah. Zheg i madh. Që të dit, apet, apet ma fllatë do kom pak që të dit. Ja, mirë ja pas ke thurë këtu. Qeni o lidhë, po të si. Ja, lidha, lidha. Se i rrezikshëm ku ka. Ja, dhe, po, lidha. Çfarë është, i sharrit, a? I sharrit, klysha, halo. Që sa e ki marrë? Që një 4-5 muaj. Sa e more? E kjo tëra që është puleve këm lonë, këto që të janë do pem. Balli pas ke lonë pula, sa dush. A po bojnë hiq? Një ka përcy, po, sa për veti po, me i dare, sa dush. Sa mos me blej, a? Ja, të mira i paske. Të në lojt i paske përzia. Me mujtë edhe në i pull, me mujtë edhe në disë mo lopë, jo. Kush me mujtë? Boll be ke mujtë edhe lopë. Sa vjetë ke mujtë lopë? Po për herë teri sa... Kur i heke, që mi hek? Mi hek para 15 vjetë. Edhe mo... Edhe mo s'kena mujtë. Unë në bon operacion, që është? Hajde, majnë këtu boll. Po. Vllave, ja, saj s'po mona? Jo, edhe i dëpule se jo. Edhe e kush, po ka kush. Një në Zvicër, një këto të punu. Venin e pas një të mirë, pa si Rexhep, këtu veç vllazni llak. Që tu para lufte kena pas ble. Pikajt, ku jeni konë para lufte? Jena konë të xhamia në tonë. Veç këtu në Lladovë? Po, në Lladovë. Lladovë hënë e donë? Po. Këtu para 200 vjetë, ashtu diçka. Kur kena ra pi Muçi Babe. Pi Muçi Babës. Karadaklia? Po. Sefte në Lladovë, shpia jonë. E po, me juve unë isë Lladova, a? Po, ta në masani në ra. Pi Llashtice, edhe qështu njënë të... Ta shu bo me zhegër kjo unë gjitë? Gati unë gjitë, dhe që me mojë mend në 30 shpi. Do një me na u do, po më do këtë pi Gilanit, kjo rajon zhegra, komunë veti mu bojë. E valla ku me ditë. A? Po thojnë, po ku me ditë a më një dalim. Bari loqk. Vlla pe vadi që mirë, këshëre vllavi, këshëre vllavi, bo gjënoki s'ta vadi që shto po të ka vëllaj. A? Na jemi të tre vllaznia që tu bashkë. Të tre tu jeni, a? Që s'kem pas kohë. A i Zvicër sa u kthy apo rrën Zvicër? Ja, vjen tash për pushim. Verës ma shumë kënej, a? Për pushim, po. A i madhi, a i vogli? Ja, i vogli është. Sa i ka bo ai? Po dhe i ka qështu 63. A u dalë në penzi? Po i haloj, po në penzi invalid, se edhe vëlla, po të punu që është të punu e ranë për herë edhe që edhe pionoza van konë, janë një ndeshje ka pos pak. Ata si të boni të tret ju këtu, Ja, po, vëlla, po. e qëni mirë, kerrin po, Mirë, po. Gilanin gat, zhegrën po. Gilanin gat, po që pikë të ujtë, ka shumë që u shpëngul, i kanë lënë shtëpia thatë, Për një po shkojnë banesë. Gilan. Po thojnë ma mirë në Gilan. Ma mirë në banesa. Qështu. Ti a do me dalë? Ja, vëlla, se gjem gjallun e jo, e qirë, tani nuk e A di. keni blena i sen? Ja, ju. Puna marë o majstor. A je lodha që shjeja? A? Vallaj, bravo të kofta. Alloj, po, jena donë penzije dhe një hua penzije për murë me pos jo të plot. Pse, be burr? Po, vallahi. Po 150 euro veç. A? A du me thonë kena kontribu ma shumë ti na. Ti pe pishe duanin, ty penzia s'duan s'del. Jo, vallahi, duanin e pi shtetit që s'po shkon të para. Shteti po të nervozon, a? Cili po të nervozon ma shumë? A, po, Albin Kurti, a, Në atë kohë ka PDK-ja. punu kënë në Zvicrën zez, edhe rregullisht kemi pagu për qeveri këtu që i dhonshmi, plus 850 franga në Gilan i kena dhonë me një drasë, me këto i më konë une, edhe në zez të punu. Edhe që sot, shembull, kërkon, po shumë e bo, se me 150 euro, me 150 euro, Na dalin i lashnës, na dalin Shqyr, ju kanë vyt fëmija. po fëmija, po, që ku kemi qef na, A, po qysh. s'po më rrijet. ma mirë, shteti me dhonë zorë. O, kur s'po bëj ke qysh ki qef. A, Basi Rexhep, ti ke bo do vjet pak. A të kanë dalë planet Po ish? A s'po Jo, jo, po thom, ato shka me ndonjë synim rrinë, po kryesorja, Mu babgjyshi ma bëj ke dejnë 30% planëve mi pas më rri, kna që shakon dhe ike. Me punë, po shka që rinia s'ka met. Tash ka pas klasë që veç me një zënës. Lado. A, unë në shembull kena konë atëherë na, unë 55 në lindu, në zënë 65 në shkollë, në klasë 2 të 3, veç për Ladovës jena konë 10-12 vetë. A tash 150 shtëpi janë, me një nxënës ka mjetë një klasë. Po, a që shkojnë në shkollë Ladova në Zhegë? Janë Ladovë. Atëherë kena shku në Zhegër, për klasës parë. E tash veç një nxënës. Do me thonë 30 shtëpi ka pas nxënësa ma shumë me një klasë. Se se sa 150. 150 që janë sot. Pi xhamisë 2, 3, 1, asnjë. Këtë shtëpia ti i thotë. Kjo është shtëpia e gjalit, a? Kjo është shtëpia e Që sa e gjalit, ka po. marru? Po gjallë që 3 vjet 4 shtëpi bën që i kanë rriq. E gëzoft, inshallah, keni momente të mira këtu pari. Që 20 vjet i ka bën Zvicër. 20 vjet. Po. I ri u dal? I ri valla, 19 vjet. Në kushën se kish nga. Ky joti ka Cyri, ai i Po në Gjenevë. Ai Po. Gjenevë. Edhe vëllavi Gjenevë jemi. Edhe në Gjenevë është. Këta mangat ku kanë me nipi. Po, Na të falenderojmë shumë Vaci Rexhep, Allah i trujt. si Inshallah e keni Se shnetën pitë dhe ka një qështu. kafe. E pim që tash, inshallah e Ani, keni Ani, shnetën. faleminderit. Edhe e qoni mirë qështu me Ja, po, vllazni kish, se po, valla, po, për që kryesore që... pa e pas dikon Ja, s'bon. vallahi. Deri në diso ditë kur fjalë në rus kem. Jo, fjalë Ja, do të ja. mi ndrru. Ja, Se vallahi, pa i ndrru s'bon, ndrru amo për mi të mirë, ndrru po të veç mira. kryesorja respekt me njëri Qashtu tjetrin, se- po. Pa i ndrru fjalë, Se nuk unë ka thëmë mos më konë qashtu. ja po. Faleminderit Po shumë. faleminderit më i madhi më konë, po më kanë respektu për herë.